jam këtu ball për ball me Zeqir Mehmetin, artistin nga Tetova, i cili mori pjesë në ditët e kulturës shqiptare në Kopenhagë. Ai sap po shkëpyr për atë dhe tani do të na i tregoj për shtypjet nga kjo eveniment i rëndësishëm kulturor i diasporës shqiptare në Danimark. Përshëndetje. Përshëndetje Enver. Ishte një nder, ishte një kënaqësi e veçantë që unë të jem pjesë e një manifestimi të parë ditët e kulturës shqiptare në mbretërinë e Danimarkës. Me të vërtet jam befasuar pozitivisht nga respekti dhe nga nderi që më është bë. Unë rase do të më lejohet që në disa pika të prezentoj programin që u zhvillu me 1 dhe 2 maj. Në fakt, unë isha i ftuar nga ambasada e Republikës së Shqipërisë në mbretërinë e Danimarkës dhe këshillit organizativ Ministrinë e Diasporës së Kosovës, si dhe radiotelevizionin Zëri i Kosovës që vepron në Kopenhagë. Dhe gjithë kjo e mbështetur nga komuna e Frederiksbergut. Evenimenti kryesor u zhvillua më 1 maj, ku në hollin kryesor të komunës së Frederiksbergut u bë në orën 17 u bë hapja solemne e këtij manifestimi në gjuhën angleze nga ambasadori shqiptar në Kopenhagë, zotri Kastriot Robo, i cili në fjalën përshëndetse më potencoi pjesëmarrjen time. Dhe pas përfundimit të fjalës së tij, unë ngjita në binë dhe bashkë me ambasadorin, ai e ftoi kryetarin e komunës Jorgen Gentoy, të cilit ja dash dhuratën që e kishëm përgatitur paraprakisht, punime këto që shumë kush në profilin tim dhe të faqes si artistika tani më i kanë vërejtur dhe i kanë përcjellur. Pas fjalës përshëndetje të ambasadorit, fjalës hapse, fjalë përshëndetje mbajti edhe kryetari i komunës, mbajti edhe ministri i diasporës dhe pastaj pasuan vizitat e ekspozitave. Fillimisht ishin tek ekspozita ime, ambasadorë ishin edhe i Turqisë, i Kanadës, i Austrisë, diplomatë të ndryshëm, personalitetet të jetës publike në komunat e Kopenhagës dhe kështu me radhë, si dhe shumë misafirë tjerë të ftuar nga Suedia dhe Danimarka e sidomos nga Kopenhaga. Me ekspozitë ishte edhe artist shqiptar banues që janë në Danimark, si që është zotëria Bazi, edhe shumë artist tjerë që në këndet e veçanta prezentuan punimet e tyre nga me artin që ata merreshin. Kishte ekspozite dhe me veshje kombëtare shqiptare, kishte stand për Shqipërinë si destinacion turistik, kishte stende me produkte ushqimore shqiptare, gatime të kuzhinës tradicionale dhe trevave shqiptare dhe për këte të ftuarit dhe misafirët këte kështë pregadit zotri Faisal Dalipi nga kafe me kador. Më vonë vazhdoj koncerti me muzikë shqiptare ku të ftuar ishin Shqiponjat e Almshtatit, Shoqëria Kulturore Artistike Okarina, grupet folklorike Ode e Berlinit dhe Zenel Hasanit, këngëtarët e minjor Shpat Kasapi, Enver e Jimilian Ismaili, ki fundit për një kohë të shkurt që arrit një sukses jashtëzakonshëm dhe kishte me mira klikime me një këngën e tij i rritur dhe kultivonte muzikën në Danimarkë. Madhëndej ishte edhe Sherif dhe Saranda Hasani, Irena Krasniqi, Murata Lili Muro e kështu me radhë. Pra kjo ishte larëshmëria e programit të 1 majit, faktikisht ditës së parë të këtij evenimenti dhe duhet të potencojmë se të gjitha kontributet që u prezentofshin aty shkonin edhe me videoprojektor në hollin kryesor të komunës së Frederiksbergut, që shiquesit edhe përcillnin shfaqjet kulturore artistike, vallet, këngët, edhe nalt me shiqim përcillnin videoklipet e përgatitura nga një ekspert i Drisë, valle quajnin.
Dhe kështu ajo mbrëmje kaloi jashtëzakonisht, u bë edhe prerje e tortës, që është një rend kështu, nga ambasadori Kastrio Trobo, ministri i diasporës Valon Kosovar Valon Murati, kryetari i Frederiksbergut, dhe mandej filluan edhe misafirët të ngjiten në valle, kështu që me të vërtet mori një atmosferë jashtëzakonisht festive. Dhe mund them se në përmbidhje të programit, fjalë përshëndetse që shfrytëzoj rastin ta përshëndes zoti Ibrahim Gjemaili, që ishte një veprimtar i shquar shqiptar në Skandinavi, dhe ai potencoi pikat e programit që u ekzekutuan atë mbrëmje, dhe i njëjti nuk e la pa mos përshëndet edhe mua që nga tutova isham pjesë me ekspozitën Perlat që flasin Shqip, një pjesë të ekspozitës në Danimark. Mendej të theksoj me 2 maj u bë shfaqja e filmit dokumentar për nën Terezën, cilën e përcollëm, po gjithashtu kjo u bë në një sallë më të vogël të komunës, dhe pas shfaqjes së filmit u prezentu promovimi i librit të një autori danes, Bjarne Dinesen, i cili kishte përgatitur një libër voluminos, kuptohet në gjuhën daneze, kishte shfrytzuar ekspeditën turistike të një numrit të konsiderueshëm të studentëve atje, edhe vetë ai udhëheqës, dhe kishin në fotografitë që i pashme që madhuroi, unë i dhurova atij në katalog, ai madhuroi librin, pash fotografitë se ishin pjesë të turistike dhe të Shqipërisë jugore. Edhe kjo ishte një rast që manifestimi me të vërtet çdo herë fuqizohi në qëllimin që organizatorët ja kishin parashtruar. Dhe me vizitën edhe të pranishme që ishin aty, edhe të ekspozitës përsëri tim dhe ekspozitave tjera anë mban që ishin, këta ditë u përmbillën dhe në ditën që unë duhet të kthehesha për në Maqedoni, dhash një intervistë për Radio Televizionin e Kosovës, e cila me siguri do të qarkulloj në portalet, ndoshta do të keni edhe ju atë, ku do të bëhet një dokumentar i cili do të shfaqet, do të emitohet edhe nga Radio Televizionin e Kosovës dhe medium e tjera. Mund të potencoj rrasë bëjt një digresion me që një aktivitet ishte edhe para këtyre ditëve që i përmendëm, një mbrëmje kulturore çdo herë në kuptim të manifestimit ditët e kulturës shqiptare në Perimar, që u zhvillua në Shoqatën 97 në një komunë të Kopenhagës, ku ishte prezent ambasadori i Shqipërisë, ambasadori i Maqedonisë, figura që prezentuat programin e ditëve të kulturës shqiptare në Kopenhagë. Mund të na thoni diçka nga ato prapaskenet, nga ato që ishin nga bisedat me ambasadorët, me shqiptarët, me veprimtarët atjeshëm? Diçka që ju ka lënë përshtypje që... Po, kam të theksoj takimin me ambasadorin e Shqipërisë, i cili na priti në hapësirat e ambasadës, dhe ati në kafe muhabet më shprehu mirënjohje për ekspozitën time për në rrasin në 100 vjetorit të pavarësisë të shtetit shqiptar dhe ditës e flamurit, dhe më shprehi mirësiardhje dhe falënderim që do t'ua begatoj manifestimin që ata më veç e kishin organizuar. Në fakt ka pas edhe aktivitetet më të larmishme dhe aktivitetet sportive në futbol të vogël, ka pas edhe një aktivitet në dytën e shtunë para manifestimit qendror, të them, ku në Shoqatën 97 prezentua në mënyrë më sublime ekspozita ime, ku më parashtronin pyetje të interesuarit, ideja, punimet, ekspozitat, projektet dhe në të ardhmen çfarë plane shkam. Dhe këtu ishte prezent ambasadori i Shqipërisë, ambasadori i Maqedonisë dhe disa figura tjera, ishin prezent rapsodët nga Ode e Berlinit që e theksuan pak më parë dhe në argëtuan atë mbrëmje duke hëngër darkë, shumicore, vlazrore, me këngë të ndryshme, patriotike, dhe kret kjo është një përshtypje, një eksperiencë pozitive, një mbrëmje që
Deri tash tem do të jetova vetëm me mbresën nga Vlora, tash do të vazhdoj të jetoj edhe me mbresët nga Kopenhaga. Po, për zhvillimet këtu natë dhe çka mendon te diaspora? Pikrisht në aeroplan gjatë kthimit mendoja ku isha, ku do të shkoj. Jo në të kuptimin e relacionit Kopenhag-Shkup, por në atë percepcionin që fitova në Kopenhag nga manifestimi dhe duke u zhitur këtu në ngjarjet e bujshme për fat keq negative të këtij shtetit, dhe thash, kur një komunë daneze përkra kulturën shqiptare, e këtu ne si shqiptar jemi autokton dhe Ministria e Kulturës nuk them se gati, as pak nuk përga kulturën shqiptare, është një paradoks me të vërtet që është një çështje, një temë vetë të bisedohet. Po, interesime u shfaqen për punimet, dikush për shembull për t'i reprodukuar, për t'u ose për t'u bërë diçka veçantë? Po, kishte të interesuar t'u përgatitë së logo të ndryshme, një bashkëdhetari në Mërgimtar atje i cili kishte një veprimtari të zjeruar të picerive, ati ngeli që t'i bëj unë një ofertë për të më përkrahë ekspozitën time të radhës që e kam në motën Perlat e Kuranit familjar. Dhe për fund duhet të falenderoj një personalitet që çdo herë më ka dhënë përkrahje, zotëri Hamdi Latifin nga Zhelina. Të falenderoj edhe juve zotëri Enver dhe portalin tuaj Tetova News dhe Alba Turistin ta theksoj gjithashtu, jeton Farizin që është në një firmë, një supermarket daneze Couple Technic që gjithashtu më ka përkrahur, dhe për fundi dy njerëzit që aq më respektuan, aq më nderuan, dhe ai është ambasadori shqiptar Kastriot Robo dhe veprimtari Ibrahim Gjemajli nga Kosova, vepron dhe punon në Kopenhagë dhe në Skandinavi përgjithsisht. Faleminderit. Mënder qofshi, faleminderit edhe ju.